Shtetet e Bashkuara dhe Kina zhvilluan bisedime shumë të hapura në lidhje me shqetësimet për zonën e re ajrore të Kinës, ka deklaruar zëvendës presidenti amerikan Joe Biden. Duke folur pas takimit me liderin kinez Xi Jinping, zoti Biden deklaroi se zona kishte shkaktuar shqetësime në rajonin e Aziz. Takimet e turit aziatik të zotit Biden janë dominuar nga tema e zonës së re ajrore të Kinës që mbulon ishujt e kontrolluar nga Japonia në detin lindor. Kina insiston se lëvizja e saj është në përputhje me ligjin ndërkombëtar. Zoti Xi dhe zoti Biden u takuan për rreth 5 orë të mërkurën, por kur folën për mediat nuk përmendën fare çështjen e zonës së mbrojtur ajrore. Gjëse si Biden u tha biznesmenve se u tregova shumë i hapur për qëndrimin ton të pale kundur dhe për pritë shmërit tona në bisedimet që zhvillova me presidentin Zi. Shpale e zonës aerore ka shkaktuar shqecim në rajon, kina ka një përparsi etike për të kontribuar në favor të paqes dhe sigurit shtoj Biden. Dërsa zëdhënë si Ministrisë e Ashme Kineze, Hong Lei, u shprese gjatë bisedimeve pale kineze për sriti pozicionin e saj parimor duke theksuar se Levizia është në përputi me ligjin dhe praktikat nërkomtare, nërsa pale Amerikanë u angëzhua për një qëndrimi objektiv të drejt dhe për respekt.